Oj, non, go, o s'ki fajti pasha zote, po ma mirë me papjell, një motë se me pjell shyftin e bat zbib temi. O këta dresh që shpirti një hongët, po nuk, oj, go, pasha zote, oj, non. Vish banesa vogële, s'po kam ku me qunë Zvicër. Adi, nuk kam ku, që, adi, menzi vjerën teme, o të nëzonë, po nesin, tash në me lazëm, se thot bat zbib. Po nuk t'kesh alon dur bat zbib, kur? Po, ka non, ka mu fky njëri, a gërbet, a këto, a po du të me punu atje, me shu pare në Kosovë, ja me të majtë ty, as kokrat, unë e di që atë penzi që e ki ti, a i penzin të hanë, ajo është mut, ajo është shenë. Mere me menë, ej, që 5 dit e kalon nonën vetëm, e u shu ka do të utara henë në për ditë, në për sene, një dresh që dirë shkon të boj, një dresh që dirë shkon të boj. Vish mësorë, oj non, ndosha po thamë, sa dështë fume? Sa, ja, s'ka fjallë mo, e di se është mërzi, e di se ty dhimet, ja mu do djemë. Ma mi e mu do non, është, nështë është harë. Tek e funit, rënti me basën bibë, unë i kuj punë të mija, me duru mo kështë të zërëj. Ja i me të lanë ty, pasha zote, ja ka 5 dit, e me shku të mishtë, e me shku të pashanokë. Kështë të s'ka, ja non, ja. Qërë, erë sheni. Jo, pish. Heke durin. Heke durin, fleshan. Pasur shtru karate, ja, heke durin, fleshan. Ta marrovë zoti, më falon. Ta marrovë zoti ftyren. I ki bon 75 vjet. Po? Ni non, ta kam lon, edhe asha ta se ki këshyur. Babën e ki myt, babën, 5 vjet e ki myt, babën. Pu, zoti ftyren, ta marrovë. Unë gjë që ti se pesha shtris nonën, o mujt. Unë gjë. Falon, non. Unë gjë. Pishin i herë. Fleshan, ku je kon që 5 dit? Rësht. Vish pak të veti nëmë njësë, unë kam zanot, unë kam sigur të kam qëtë me vetë nëmë në e mirë, qëshë nëmë e mirë. A u gëzëve që tërë këpisë. E të pa mosë më shërdo, e ki zanot të me vetë nëmë. Te ki lanë nëmë vetëm e të më rëfë, zëtë i ftyrën të më rëfë. Ki më rëshë pas kërë në hyqim, kur më rë që të më orë me nejtë më knosë me nëmë me vlo, po se herë vish vish. Si ma imun vish që më përlo? Që më jo borën e kelon pa kusit, ma që ta borë e kime? Lakështim mërë e shi, karo, shi? Ma i gjës, ku i konë që 5 dit, që 5 dit nonën vetëm pa kokrë, atencioni pa kokrë. Nona mirë, halo, s'ko nevoj për kërkonë. Hasë mosë më shërda bëthë. A o që është të nonë? Qëra dhe lyhet nona? Mosë më shërda, budala i dreshit. Që i ka dik borë? S'ko gollin nona? Jo pa gjallë, që shtu o fundë dhe sabim? Qështu fundë në shpiteme ma s'ka, Martini ma se frajnok pa shashit vrancim. O kalsh në rofe, në ta shosha një cent moshë. Apo dë mu do? Shesh? A tu ka bo me një hu mu do? Apo dë? O, më nërësuj nonës më se falë qëtu fjallë. Ti tash ka kjetë ato? Më nërësuj nonës më se falë qëtu fjallë. Mërë, në të di edhe në unë që faqë farë e vlodi ka bo që ma mi me pas bo në shka pëdi ju ne. Se sot ju e. Një me? Po, pisin ja. Unë, më t'ju boj kajt, për kalëzaj. Po, dënë mu do. Po, s'ti shumë kërë ohisë, që shumë për thëmë? Po, vishë përmëvejnë me të nonës, se ty kësha ka të me si të kryllit nonës, i eshtë në ti kësha thëj krejtë. Marë shënë. Apo dënë do. Ha? Apo dënë. Kur dush? Me sotën, shëtë e beja zotët me sotën. Po, kësme. S'ki shka? Po, kësme. I mersa në toa, dil pi shpije, o kry puna. Këm dirë njërës, të mija që në staupi asë, një orë i staupi heqë. Dë, mollin, e jam ju. Ka dole vishpak, me porët, kujna jam deli vodët? Bashkarijës ima. Bashkarijës, pështë ka ke bote? Ku ki morë marë të porë me blivë? Po, e shku për tjetë pas të najtë, ha? A e shku në hëndë porë me porë në ikonë. A mos më pas konë unë me të rujtë syrën. Rezilisht e bomë rëpizë. Po marë me unë e pizistrë, marë me ponë... Po vishë kruën mërë që ta kom rrujtë, tëse e ke posë të 10 vjetë, të lëtë shë mërë, se të më më qitë punë, se marë shë... Unë ta kom rrujtë gruën, mësë më po rezilë, marë mërë kasare. Unë e kamilon gruën, këto mërë e kamilon për mi u bon hizmet, ju më zotë ju vrofë. Po e unë në tukë, mërë mërë kur së kërmusë me marë mërë kasare. Po ti kom një unë të bukë në bërë, të më rëhanti kura së shpesë bënë bukën së të bënë bukën? Nuk, lenë zë sërani më hongër bukën në restoranë, së kërë hanti në për restoranë dhe për sënë. Ime? Unë e ti kësë metë, më së zgatë pa tipër. Të kanë fajë mërën ty, kësë di mërën ty? Unë e rënej, unë e goga e haqështu, më ka unë zë të knoshna, te pak pa po kësë metë, jëmë konë 5 ditë, nuk jëmë konë veç në ditë, jëmë konë regullu dhe dokumentët, se e kom ditë që ti këllë vish që shto kime. Qërë dokumentët? Dokumentët, këtë tapijet që kom qitë për mi vetë. Shaki? Qërë dokumentët? Ja, per, non, ma pëhalat, non. Marë fleshan. Marë fleshan. Që shë pëtëm? Marë i poshtër. Kalëzëve livodhët e në të mirë. Që e livodhët ua? Hajtë fëll. Molli është jenë. Që mollit? Trakturi. Prakulica, me ketë qështë. Me porët ku jo bje trakturi?
Me parë ku do ble traktori? 30 manshë me gjithë kabinë, flakë, ri, pasha, shitë, vërëndësimi. Jo e zotën ta, asë të cenë, s'ta ki marë traktorin ta. Me vloqa, me plus, me kesha i shkojnë, unë i kom shqip dy penkije, mare mi ble ato, mare pes. Për ju, kur neve s'na i dini këtu se kujtani që na rrinë, veç badihova, a veç ju i shikon, a? A për këtë që të ma mojnë shpyrë të ngrështë i mua, a? A për këtë që më s'mu konti unë dhe, sa dhe nona, a? Rënuj, në obirë, edhe pa ty. Po kishe vlasni lak, kishe njerëz lak, kishe me fosë. Të rëtë penzionit jetë anë? Aja, po i qorë në në. Qërë, fëmijët e mi, legjerën me kamera, fëmijët e mi në zicër i lakesh, rrokat e fëmijëve ja bishë si i pisë qëto. Edhe penzije në nonë se hanë, shërë të beja zotët e merë hanë në për kafe, në për pozhëranë, në për frizën. Këse më ka unë shtarë? Kishë më sa këta shenë? Këse më që këtina? Qërë shë pëtë thëmë? Nga mirë, këtë fëmijë e sa u marë. Po, me lëvdo fëmijë këtë pjesë. Ma mësëm shordha marë fleshan, me fëmijë ti nuk marë. Fëmijë ati në kurë, shpesë i shkujnë, ba. Te në dynë, tretë nësë në për muzika i rrinë. Edhe të kjenë të të pjesi. Me hunë? Fëmija mi, jo, pa shazotën. Të të me kojnë. Ka dojnë. Të me kojnë se një fajki. Floka po më delë kur po një për të mitina. Atmet, me 5 euro, mujnë e kalujnë, mare, 5. Ma mësëm, pa ti këtë kujnë e mothë një tu. Gjalli jenë. Shka i bon, gjalli jetë 5, jetë mare jetë, shka shta më pëshurë, shanë të. A për dënë, të avonin plët e ku mush, mitë le drejnë aty pare. Se ka merën që kënina. A i te pa që t'ja pishtu. Me parët Martin Luvë, shërë të beja zotit, 3-4, qëre, rash 11 soba i, ka që kjo, po, shku mire, po? Me parët Martinit, po? Traktori me parët Martinit, me plug, me vlash, me kus, me frez, me të nësenet, po? Me grabuja, me krejt. Po? Livadhet, ka të rektirë me parët mija janë blerë, shërë të beja zotit, ta s'ka posë ku mi marë parët. Oh. Ma edhe ka cënjë të rëfurk me parët mija janë blerë, si ka punu mare pish, mare se... Asë mi pajlu, nuk i pajlu. Therët, magore, të shimbi, mare, mare, kastravet. Ej, ta rosi, po kusë është ti se t'hi kërleçki t'shkuq. Marë suj nonë, si të mshqit me marë fleshan. Jo, nuk shkon me imra në, se t'i kom të lofe me to. Jo, hesh nona mene, po nona letë shreshtu. A, për frim. Nona letë shreshtu. Ti shka gjungë kësë nëmë. Unë e ti sot e kryna. Unë e ti e krym. Ka dzuva unë. Eh? Mere, që ti bëll për t'jopi. Ska? Kuferin. Po? Një. Po? Nonën dë. Edhe penzine nonës tre. Mere, edhe shka. Qështë nonën ti? Ku me shune nonën? Në Zvicër që ve. Ku? Në Zvicër. S'kam ku me shune. Që shkri? Dje qa kështë ti kalzu, unë e kam banesën e vogël. Dy soba i kam unë, në kam ku me shu. Jo, s'kam. A pëta, qështë pëta zebe gjyshën të unë, në grusë të unë, a pëta ze atyë, sa është aja? Në zet me 5 mojë ta? A? A vjerën e marë se... O, pëshur shën ta? Vjerën e marë se ta... Po s'ka dhëmë gjia, në una a vjerë, bre pisë bre. Nuk kam shore se dhëtë vjerë dhe miru në fmit, mi këshur fmit nona, s'monet mi miru i të fmit. Ata nuk e marrë, nuk e marrë në vjerën për shefa që. O shtë vërtet se e ka marrë vjerën, e marrë me garancion të maherë. Më s'ma zgatë ma shumë, ka penonën, nënë. A, po ki qef pak me shku, vish pak ti thëma. Se nuk o të një bashmi, nëne. Nëne, nëne. Ja, të Martini, ja, s'ko ku me shku. Që dhe gujnë tash. A, po ki qef me shku pak me po Zhvicrën. Se t'ka shku jetë, a vish, në Kosovë, jo, dit pak shih, nëmë. Mo s'prana, nëmë. Jo, nëmë, se t'mëna në aeroplanin. Ja, se këngëm t'i blej, unë janë dhe kukra, në gjënë në gjënë. Këllë kërë shdrepsha të shë vitin ku kë shku. Nuk kam... Se dhe thmi ati në vmen, të këshin o ishën të mërzit për ty, këshin thonë, më konë të shumë i në shkëplet se e dëshiren thmive, rë, sot më ishme netë të një hajda e pe, a, apër shkën? A t'ka morë mund dhe o ty? Hatë se unë e rri vetë, sa problem të që, edhe në unë apo ka qef me orë, nërë. Në, vishë pak folion dishka me nërë. Po, me qatë gash nuk njën hitë, nuk njën djëllë knjën. Pasha zotët kisha morë, mos shekosurë, po nuk kam ku me quno, nuk në zanë banesë, nuk kam sot për ty. Masa njëna që e një lashet 14, no, nuk janë të edhe të arre së ku këtu. A që kushtojnë 3.000 franga i lashet, nuk ka ku... Po të rajë në mësë kësë. Nuk... Pisodit, pisodit, as nuk i nan, as nuk i bab, masat ka dek kam shurën ta, as nuk i ma, as nuk i ma, as i san, edhe pishë sa shpije në kofë kësë vetë, Martin Luga, kom e qitë, që nga hadë me mu? Aha, mu kom bo dalë, i kom bo tapijat, ma të ketë për me vetë i kom qitë, fe qëtë nëmë që se kom qitë për me vetë. Sjel, zhe nëmë. Mos ga bon e suj nëmë. Nëmë, nëmë, qërë. Ti shtash ti vjen me mu. Kapë kufirin. Kapë. Jetë kufirin atë mosum shërdat. Ti shtash ti vjen me mu. Unë te e dim ku shkojna, ti hiqë ti mutë. Hadë. Hadë non. Non. Ti s'la gjot tash ti. Pa nonë i të shpjet me nonë. Nis pak se jam telefon. Non, më shpëm marr aksion nuk mundon atë plani. Oj gru. Çe të ardh kesh. Se kesh të baca bibi, shtoan kesh falon nonën vetëm. E nona she 5 ditë pa kokrat, gjakit pa kurzhë. E thash me marr nonën te bin shtëpi. Falemi një, jo nonën tonë, jo nonën teme.
Po? Ani, jo me pëshurën të anonës, jo me moskite. Jo me rejlon këtë i qësën. A pëshurë drejtë që i vesh. Ani, pra zemër, haj. Haj. Non, a po këta e hesh? A po këta e hesh, non, se nuk po mëjshë se atje, ajo, nuk se jeme ku ka smut, manikja, ku ka smut, non e po thot, ja, nuk jam kush shpi tensionet, jam të shku vrap me shu të këtje në spital në bolnic, e ma bahalal, e se ta në nashtë, nuk po mujna. Primer? Nëse ku ka manikja, ku ka smut, pak gjall, ku ka... Oh, no, a, ka paska pështu pa deka jo? Po, që non se rrinti me basën bim, po, e une... A ma non që të mas ju mëgje, që po thua e po ka shumë smut, a? Po, mërët është të lonë, dina mërët të lonë. Po, ishalla nona është mirë, a gruja jote ishalla dakiki se ze, ishalla def, edhe ti, mos mujsh me mërit gjenuzën mja po, a po hirë, sa s'ku... Ja, ka dole se, t'ki me mërët ashtë ti? Qa ku me mërët? Sleqan, t'ki me mërët? E marru në nonën se jumë, unë të një të më ka shku me nonën edhe marë se nuk jam pisë si ti. Qa ashtu? Unë jam gjallë dhe maqin në neme, me mu, ti me nëjstu tek të në dekës, a ti? Mërë nonë? Ti? A ti, Martin? Shka? Ti, Martin, vëshë për të thëmë. Kome e lonë në më sku, fësha gjallë për shollë e më gjallë, asë në gjenozën, nonë së tonë e më pjekë ju, anitë është për thëmë. Mërën të lovë gruja, prana. Hajta po tani. Kush, unë jam. Merë ti nonën, çu shko punën. Unë jam maçin çu nonën. Haj, kamë. Ka majuj ku fjen o o sen. Merë ti tokën stani. Haj rruga mor non. Haj çu pelë kur më shëm. Me maçin nonën, fshan. Le çu shan. Haj non, rruga mor, inshallah fal zoti shnet. Me pa. Ku fjen ti kur telefon? Alo? Po vi kja çu? Hë. Kush ka or? Po në po të në armë të marë sonë të se u dojta me këtë lupën të temë. Jo me... Po dhe me këtë lavin të temë, këtë mundë. Po me i dajtëm sot këtë qenë, që më pa të thonë të më pa të parasit, më si ale asë orë, ato asë këtë jam ure e rrujta, që patë... Po... Po, po nga më po të kalëzë të shka se të jasë. Në nën e këmë. Ja, jo të nën, jo... Jo që ashtu qërë ko gjëmë ka lablak, po... Jo pa nën temë, dhe... Që më ka, po, më ka falë mu, e jë më rritë, të një më bo, une, për ti, që më i martu me mu. Ha, po, thush dhe nuk e hisana. Po, be shki, ka. Po, be ty, pëse i ka bo do vjesë në kësë. Ju po për tërë të otero për në gjisho për nëve. Ju po pëllon, ha? Po, po. Po, po pëllon. Po, be jalë shenë duhet dhe që shti martin në kja. Haj. Haj, të më poqë. Më sasit. Hajde në në këthejme vish pak se kom harru di shka qëtë. O Martin, pa qëfë se nëna nuk o të mujt di shka me hitë. He, shko bo. Më tha berëm qëtë onë gjë. He. Ajte, nëna, ajte shku me bëtë se në bibë? Ja. A, se? S'po vje. Qësh? S'po vje. Qësh? Se për thët bëllë e kom unu gronë tonë, që të sa vjetë me to e kom sakatu e kom shkryu, për thët pëllit këtë mja ditë lizetë njerë me shku në asin në Zhvicër. Edhe e thira gronë tanë, në telefon aja pi, Pikëzimi, po, pikëzimi që i thash nonën për mërë, i ratë fikë, që kështë e ure vështë të këshu shako. Të fakt i ratë. Tha u lumja une, ku shporri me një vetë, pek. Ka dole, vishë pak jërë. Qolla s'ka dhe, ku shkuva? Ja, ja, ka dole, ta shtëpë jërë. Ta shtë stëpë jërë. Po mërë? Se li vodhe ti mërë, krej ti mërë. Po të mija qëna. Ta shtë po të vesim ty nonë. Apo dorë me shku me Bacën Bib, apo dorë me shku me Martinin. Me to. Ja, ja, ka dole. Me to se kopore të njësh mika. Ti zgjedh, apo dole me Biber, apo dole me Martinin. As me ty pes, datë ka me nej qëto. E ta? Po, rrë e marë. Po, në marë, rrë. Rrë e marë qëtë. Rrë e marë. Që në rrë mama naman. Aku. He, së në mësëm shërdo. Me që shto pa. E da shone kryt për ty. A shetë me ishan. Pu. A përshë, me që përlajtë me të veti. Kajtë nuk